kupto ti më, ç'a po. E ça folim pra? I tha pra, ajo Merdin gjujti te faqet, është pa logjike, është dhunë, nuk ka, unë nuk lejoj njeri të preki faqet më. Dhe më kështu. Po ky valla. E di që dhe bënte, e kupton? Më nga që ta ka thonë si ma bën. E di sa herë ma ka thonë. 15 herë. Po më gjë që kape prime. A më kape, mos e mos e sosh kamera, e kupton? O vlla. Po këta janë, këta janë në autobus po gjithë po. Edhe kujtojnë sikur bëjnë lojë, sikur janë të fortët, sikur bëjnë kështu. Edhe unë i shoh. Vazhdojmë. Nëse për këto strategji, nëse çfarë strategji e luajnë ata? Ah, Strategji kujdes pa. ilacaksh. S'ka, ndryshe nuk të mund dot. Unë e di fuqinë time. E di fuqinë time, se Nuk unë kam kape dot argument. me llafe. Nuk të rrin dot, Pa, e unë kam kupton? argument, unë kam llafet, unë kam durimin. Kam durimin, o plak, unë duroj deri si derr. Edhe atë kthesën që e bona aty, e bona stop tuti. Që kishte frikë. Kupton, dhe të priste që unë të reagoja. Iki. Unë kam Pa, durimin në e derrit. kesi u vëlla. fut, bravo. Pa e di unë se futet kesi, se kesi unë e shpëtova. Natën një. Deshte me i hy Kristi, që të bote, e të përknej. Pse ju lëshon direkt? Pa, ë? pa, pa, në banjo. Amo. Ky e kishte lënë derën hap, kastile. Kisi, apo Kristi mo. e kishte lënë kastile. Po, më la, u kap me Kristin ky. Po. Po, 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 po. Pse si funksionon?